À savoir, le vent est 1 km, pour numérer le système temporel dans l'itinéraire. Dëgjoni forcat e armatosur, ato ishin më të shumë të numër. Vajza, Zonjusha, Zonja, Rëdjem. Ata çmime meriton një njëri që mbylli maratonën. Është ushtaraku më i lartë në Republikën e Shqipërisë. Është General Bardhy Kolçaku. Mirë se erdhët.